Kemi një moment i rëndësishëm që vjen nga kongresmeni amerikan Joe Wilson, krau i presidentit Donald Trump, pra republikan, i cili ka propozuar një projekt ligj, një amendament atje që kërkohet miratim sigurisht ka Senati, nga dhoma e përfaqësuesve deri në votimin final, për hetimin e qeverisë shqiptare, për lehtësimin në trafikun e drogës dhe për represion politik. Kërkohen 180 ditë kohë që të përgatitet një raport me të dhëna nga shërbimet, le të themi, sekrete apo organet të realizë zbatuese për ta kuptuar këtë histori. Çfarë lexove këtu ti? Mund të miratohet ky ligj? Patjetër që mund të miratohet, sepse kemi të bëjmë me shtet demokratik. Nuk kemi të bëjmë me një shtet dhe me deputet si Zegjine apo Sara Mile që mund t'i komandoj kryeministri. Nuk diskutohet që do marrin fakte dhe prova dhe kohën e mjaftueshme, por unë mendoj që faktet dhe provat janë të dukshme tashmë. Të mos harrojmë, marrim rastin e Zvërnecit. A ka provë më të madhe për mënyrën se si ka bashkëpunuar qeveria shqiptare me krimin e organizuar? Unë po zbuloj 2 emra të politikës dhe qeverisë shqiptare që ka marrë pjesë në Aruba. Bëhet fjalë për Damian Gjiknurin dhe për Ëngjëll Agaçin, të cilët kanë qenë pjesë e një marrëveshje të krimit për mënyrën si do investohet Shqipëri. E keni informacion të saktë, Langozi? Është informacioni sakt. Spaku e ka, por nuk e jeton. Pra, tu kemi të bëjmë me 2 antarë të qeverisë të shkuar me porosi të kryeministrit për mënyrën se si do financohesh krimi organizuar. Dhe nga informacioni që unë kam, bëhet fjalë që një ndër personat që kanë qenë në mbledhje ka qenë agenti DEA-s amerikane, që e ka përgjuar komplet të mbledhje, mënyrën se si do investohesh Shqipëri. Dhe sot ne kemi një hetim edhe në provërinë e posaçme që janë zhdukur fare këto emra. Unë informacionin e kam të saktë sepse e kam marrë nga persona që kanë qenë atje, pra që ndodhen në kërkim tashmë. Agenti DEA-s ka qenë infiltruar në takim në Aruba? Langozi, agenti DEA-s ka qenë infiltruar në takim? Patjetër ka qenë në takim, se është ftuar si pjesë e një grupi kriminal. Okej. Dhe dihet komplet, është përgjuar komplet se çfarë është folur, çfarë është diskutuar. Dhe një ndër personat që ndodhet tashmë në kërkim më ka kontaktuar dhe më ka dhënë 2 emrat, të cilët janë fshehur nga prokuroria e posaçme, se nëse ne do kontrollojmë vendimet e masave janë hequr. Dhe ndoshta mos është kjo ajo lloj marrëveshje që është duke u bërë që prokurorisë posaçme, prokurorëve të posaçëm të zgjatet mandati, kjo do parë. Sepse këtu nuk mund të bëhet shkëmbim me fatet e një vendi. Edhe nuk mundet të jetë padron disa prokuror të një institucioni i cili mund të kthehet në abuzim më pas. Spaku ka thënë që ka përmendur termin funksionar të lartë shtetëror apo zyrtar të lartë aty, po nuk e ka thënë me emër faktikisht, nuk ka ndoshta është fraksion. Po ja them unë, ke 2. Jo një, janë 2. Edhe unë kur të dalin informacionet e sakta, jam përgjegjës dhe nuk e flas kot se po jap emra. Kështu informacionet e kam shumë të saktë për këtë pjesë. Dhe a ka vend të ri që Shqipëria të ketë përfaqësues në një organizim që bën krimi organizuar në një vend tjetër? Dhe normalisht për këtë mendoj dhe shumë prova tjera janë dokumentuar nga Shtetet Bashkuara, se kemi të bëjmë me shërbime, nuk kemi bërë si shërbim informativ që s'di ku ka antarët e vet. Kështu që ne kemi një organizim të cilët shikojmë në ditën vijim që do kemi rezultate pozitive në krimin e atij propozimi që ka bërë kongresmeni. Kështu që vlerësojmë që të bëhet diçka edhe për vendin tonë me këtë reagim që është bërë në Shtetet Bashkuara. Sepse nuk kemi më një qeveri e cila ka favorizuar krimin organizuar, po kemi një qeveri e cila merr pjesë në mbledhje me krimin organizuar, që ka kaluar statin. Edhe kjo është e rëndë. Edhe nëse ata e kanë thënë zyrtar të lartë, a ka detyrimin moral kryeministri dalë dhe thojë kush kanë qenë ta zyrtar të lartë? A ka detyrimin moral Spaku të sqarojë publikut? E ka. Po pse nuk dali?
si gjithmonë favorizohet. Të mos harrojmë që edhe para disa kohësh u publikua në media që një nën që kishte bërë kallëzim për vrasjen e djalit vet në Durrës kërkonte her pas here që të vijonin hetimet. Edhe kishte arrit prokurori, sipas dëshmitarëve këto, bashkëpunëtorëve të drejtësisë, prokurori Troplini kishte dalë dhe kishte spionuar te grupet kriminale. Pse nuk është pjesë e dosjes? Pra, kështu i eliminojnë, si rasti konkret. Dhe rastet e tjera, dhe ky rast do eliminohet. Dhe pse i mbajnë fshehura këto? Pse nuk ka hetim të gjithanshëm? Pse nuk është përpara përgjegjësisë Gjiknuri? Pse nuk është përpara përgjegjësisë Agatshë? Kështu që vlerësohet që kjo është e rëndë dhe mendoj që nuk i shpëton gjë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo atletet beshë kryeministit, po dhe çizme. E qartë. E qartë, faleminderit Langozi. Në arsi e vlerëson këtë propozim që është bërë atje, raport mbi narkotrafikun dhe represioni politik në Shqipëri. Është një gjë shumë serioze, në rast se ajo është propozuar si projekt ligj nga Joe Wilson dhe që ta kuptojnë Joe Wilson është republikan, një nga senatorët republikan më të zëshëm në Senatin Amerikan, dhe gjithë kjo histori vjen disa ditë nga ajo çka edhe senatori tjetër, ai i demokratëve, Jonathan Ossoff, bëri denoncimin në një konvent të demokratëve në lidhje me Zvërnecin dhe Sazanin, pra në qoftë para 10-15 ditës ta mama pse po merrem me këta sepse këta e kanë inatin se janë më Sorosi tani ka inat Edi Ramën e bla bla, ka inat Donald Trumpi, prandaj bën këtë histori, edhe u anashkaluar në këtë lloj mënyre. Le themi ajo që çfarë tha Jonathan Ossoff para 10 ditësh. Po kur del dhe Wilson, i cili është një nga njerëzit më të afërt të Donald Trumpit, i cili ka bërë këtë projekt ligjin, i cili parashikohet të kalojë shumë shpejt në Kongres dhe të bëhet ligj pastaj mrapa, dhe duke u bërë ligj do detyrojë domethënë të ngritjen e një trupe nga DEA dhe CIA dhe FBI-a që të hetohet lidhja e krimit me qeverinë shqiptare. Atëherë këtu pastaj për mendimin tim Edi Rama do duhet domethënë të gjejë realisht vetes një vend shumë të fshehtë. Po jo të fshehtë siç e bëri Gruevski, që ja morën vesh gjithë domethënë që deri në Hungari shkoi. Se këtë mund ta marrim me katapult kudo që të shkoj pastaj mbrapa. Shumë të fshehtë. Në rast se të ndodhin kjo, dhe unë besoj se ka për ndodhur. Duhet të presim që do kaloj në përfaqësuesve në Senat pastaj në Kongres. Po, gjithë kjo histori. Pse vjen këtë moment? Nuk ka asnjë një moment pse vjen tani apo pse vjen prash. Mund të jenë rastësira, mund të jenë gjëra të cilat përkojnë me zhvillime të ndryshme historike, unë nuk i shikoj domethënë si teori konspirative këto. Fare. Pse? Sepse erdhin këto moment sepse protesta tani gëloi edhe normalisht media botërore e bëri lajm, sepse Reuters si e ka patur në plan të parë. CNN-i gjithë. New York Times që bëri një investigim shumë të mirë. Pra janë shumë media të tjera domethënë që kanë ardhur, madje në dijenin time janë 4 gazetarë të cilët kanë bërë një investigim amerikan, kanë bërë një investigim shumë të gjatë këtyre ditëve në Shqipëri në lidhje me Zvërnecin, me pronat që po ndodhin në Zvërnec. E këtë ta them sepse kishin marrë në interviste edhe kolegun Cakarni, duke qenë se ai është avokati Artur Shehut, pra amerikanët ose mediat amerikane po interesohen. Dhe kjo nuk është publikuar, është duke u punuar si gjë, nuk si investigim. Nuk është publikuar, po bëhet një gjë e tillë. Pra duhet të them domethënë që mediat amerikane kanë vënë si synim të qartë, jo Shqipërinë, që mos keq kuptojnë se mos na duket vetë sikur jemi kërthejtja e botës ne. Kanë vënë në plan të parë dhëndrin e Donald Trumpit, Jared Kushnerin. Ai është lajmi botëror, nuk është Shqipëria lajmi botëror. Se nuk është Edi Rama lajmi botëror, që të mos keq kuptohemi. Jo, edhe kongresmeni ka bërë dhe një raport për influencën kineze dhe ruse në Serbi, kështu që nuk keni pra qendra gjithë, por unë po them domethënë, ata shikojnë në pikë parë interesin e tyre. Interesi i tyre përkon me grupet kriminale dhe me mënyrën se si këto grupe kriminale vishen me pushtet. Orandi, sepse tek shkruajtave diçka këtu. Ndryshimi midis kohës së Berishës dhe kohës së Ramës në raport me grupet kriminale është një dhe vetëm një për mendimin tim.
se kriminalet janë të një lloj. Domethënë grupet kriminale janë një lloj, ata janë pak a shumë pa. Por në raport nga Berisha te Rama, me Ramën këta ju përveç biznesmen, përveç kriminalëve u bën biznesmen. Deri në 2013 këta ishin thjesht kriminal. Merreshin me ato punët e tyre të liga dhe konsideroheshin kriminal, pra botë e errët e krimit. Okej? Që me shumë gjasa dhe qaqet të ndryshme të qeverisë Berisha mbyllin një sy apo një vesh, kurse në kohën kur erdhi zoti Rama në pushtet, pra kryeministri Rama, gjatë këtyre 13 vite këta u bën biznesmen vlla. Sot e ke euron që të konkuron në mënyrë dinjitoze me lekun. Ka shkuar euro 94 burr, tmerr. Është tmerr ta mendosh, nuk ka. Ne kam I batut, po e mbaj për çështjen e seriozitetit të emisionit. Nuk ka ekonomist që mund t'i japin shpjegim se si është e mundur, domethënë që leku rritet, përforcohet në mënyrë kaq të frikshme në raport me monedhën europiane dhe atë amerikane. Sepse që të ndodhi një gjë e tillë, Murandi, do duhet që këtu ekonomia të gëloj. Pra ne të kemi një standard jetese në Shqipëri, ekonomia shqiptare të jetë e tillë, saqë është aq me hapa të rëndësishëm të mëdha, saqë është pas një monedhë tjetër. Kurse ti këtu dhe domate nuk po eksporton dot më. Dhe domate trangull, e speca, e shalqi nuk eksporton dot. Se edhe këto I merr nga Greqia, edhe qumshtin e merr nga Serbia. E gruajin e merr nga Ukraina e Rusia. Këtu ti nuk prodhon as edhe një gjë. Si është e mundur atë që leku që ka më I lartë se sa euro? Pra është e mundur, sepse miliardat e euro që hyn këtu në Shqipëri, në rrugë nga më të ndryshmet, por jo bankare, sjellin këtë ekonomi informale. Dhe këtu nuk e vë me një njeri. Këtu ngrit Godacela Amnjesi deri në darkë. Po si u ngri ka një Godacel, një Godacel do 100 milion euro më të bëhet. Vetëm taksa infrastrukturës të 10-15 milion euro që duhen paguar njëra ato, pastaj fillohet puna. Si u bekan më këto? Si janë ngritur me gjithë të historira? Si u bëmër 253 projekte, mega projekte të Edi Ramës në Albania Files. Një nga këto projekte minimalisht bën 1 deri 1.5 milion euro. 253 që janë të realizuar, a? Jo, që ka libri. 523. 523, më fal. Që I ka libri, Se nga këto 57 kanë marrë fund, që janë 57 janë kryer. 47 të tjerë janë në përfundim, 45 janë po presin vulën. Pra, ora mi tregon lekët o vlla, mi tregon kush I ka paguar këto. Si I ka paguar Edi Rama këto? Çfarë bën ai prokurori Spakut atje? Sot kur le shikon në Albania Files dhe thotë valla po, këtu janë gjithë këto projekte. Kush I ka paguar këto? Dhe po të them një gjë tjetër tani. Ka bërë ky një projekt, për shembull po ja fut kotun në Divjak Karavasta. Po, në rregull? Po. Është paguar ky projekti 5 milion euro. Në rregull? Po. Projekti është bërë në vitin 2018. 2018-ën në Karavasta ishte pa dhe në 2024 dhe në 2025 ishte pa mundur të ndërhyje sepse deri në ndryshimet e ligjit për zonat e mbrojtura nuk ndërhyje dot. Por si ke paguar ti Andi ose ti shteti shqiptar 5 milion euro për këtë projektin kur ty me ligj nuk të lejohet ta bësh një gjë të tillë. Kush është kjo mendje mençur që hedh ka lek kot? Dhe si punë këtia janë... Pra po thuaj që kanë marrë garanci që ligji do ndryshojë dhe projekti do bëhet. Me pakta kjo. Po unë pyetje që ngre, pikpyetja ime është, ore lekët ku janë, parat ku janë, kush I ka paguar këto? Nga kanë dalë këto para? Se nuk të bën Marandi, nuk të bën njeri në këtë botë, ore ti nuk të bën një projekt të thjesht, fare nuk ta bën njeri pa lek, jo të bëk aty projekt arkitektonik për kulla, apo për resorte turistike. Kushton? Është e vërtet... Kush I ka paguar? Spak. Kush I ka paguar? Okej, Nart, faleminderit. Langozi, Albanian Files, një dosje që do t'i shërbej Spakut për të ndërtuar një hetim të mirëfillt për pastrimin e parave për grupet kriminale, e vlerëson të tillë? Ajo është, po a do ta çojë në fund Spaku? Kjo është pikpyetje shumë e madhe. Sepse unë po e shikoj Spakun që po bën politik për vete. Po bën loj interesash. Pra, po heton dhe po bën presion me qëllim që të marrin interesat e saj mbas. Pra, unë nuk shoh që Spaku ta çojë në fund të çështje. Ne kemi 42 ditë protest.
edhe nga një përgjigje që ka marrë kolegu juaj gazetari Elton Qyno nëse ka hetim për Edi Ramën apo qeverin, përgjigja është jo. Dhe kur Spaku nuk pyet nga 500.000 vetë që dalin protestojnë dhe thonë etoje, nuk e kuptoj se kush është kallëzimi më i madh që duhet të ketë Spaku ndonjëherë. Spaku e ka kallëzimin. Është një popull në korë që thotë të hetohet një kryeminist. Dhe nuk mund të pretendoj s'kemi kallëzime ne. Kur e ka marrë vesh gjithë bota që këtu në Shqipëri po kërkohet hetimi i kryeministit. Vetëm Spaku nuk e ka dëgjuar. Dhe pse nuk e ka dëgjuar? Nuk e ka dëgjuar sepse ka interesa të veta të cilat shpresojmë të mos cënojnë Shqipërinë. Sepse ai libër është një libër i cili në çdo faqe ka një skenë krimi që duhet hetuar. Dhe një ditë këto do dalin. Po është tani apo do hetohet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, atë do ta shikojmë. Do ngelet për tu parë. Po nëse do hetohet në Shtetet Bashkuara, atëherë ku janë ta heronjtë e fëmijëve tanë të prokurisë posaçme? Edhe a do identifikohen këta si mashtë politike e qeverisë? Patjetër që po. Dhe ne këtë nuk duhet ta lëmë. Në qoftë se ajo prokurori nuk do ketë turp, se ky është turp. Turpi është që 42 ditë për 8 populli dhe thotë që duhet të hetohet një kryeminist se është hajdut, Spaku hesht. Edhe kjo, për mendimin tim, do jetë si një dosje e nxehtë që do shkëmbejnë interesa dhe jo të bëhet drejtësi. Ne e qartë. Ne kuptoj. Para se të kalojsh në një temë tjetër sepse kisha shkruar diçka këtu dhe s'dua të kaloj në një Më refero. Jo. Po i rikthem edhe një herë asaj historisë së koncertit. E di çfarë ka ndodhur para 2 ditësh, 3 ditësh Andi, që e harrova ta them pak më përpara. Kur është miratuar akti normativ, siç ka dashur vetë kryeministri ta miratojë nga mjesi deri ndar, pam, shpejt. Në aktin normativ cilësohet, ky akt normativ del në bazë të neni 101 të Kushtetutës. Neni 101 i Kushtetutës është rastet emergjente të akteve normative të cilat kanë të bëjnë me raste ulëritse emergjente, domethënë forca madhore të rëndësishme, zjarri, tërmete, përmbytje, gjëra natyrore shumë të rëndësishme për të cilat ti ndërhyn për ta bërë një gjë të tillë dhe për dhënë fondin e emergjencave për të ta zhveshur nga le të themi nga ana ekonomike, marrë nga fondi i emergjencave. Por prap ti nuk mund ta publikosh në fletorën zyrtare një akt normativ të tillë se është botuar në datën 7 korrik ky akti. Në 7 korrik ky akt normativ është botuar në fletorën tonë zyrtare. Dhe në fund shkruhet domethënë që ngarkohet ministri i kulturës dhe sportit që të firmosin me njëherë kontratën me menaxherët e Kanye West, që t'i japin lekët me njëherë. Okej? Dhe skandali këtij e di ku është. Çdo akt normativ, pavarësisht se është urgjent, në bazë të Kushtetutës të Shqipërisë, është i domosdoshëm kalimi nëpërmjet parlamentit. Dhe ne proceduralisht e kemi në Kushtetutë një gjë të tillë që në raste të tilla parlamenti mblidhet në mënyrë urgjente brenda 5 ditëve, nga momenti kur proklamohet le të themi nga qeveria emergjenca e aktit normativ dhe miratohet në mënyrë të ngutshme dhe të shpejtë. Mend ti domethënë që të jetë mbledhur parlamenti për Kanye West? Jo. Okej. Dhe ta ketë miratuar këtë? Jo. Pra, ju të nderuar 19-20 antar të prokurisë së posaçme. Këto janë gjëra të cilat ne nuk i shpikim kur flasim këtu. Janë gjëra të thjeshta, e keni fletorën zyrtare aty, është e datës 7 korrik, merreni se është publikim zyrtar i Ministrisë Drejtësisë tonë, dhe shkoni kërkoni llogari, hetoni se si është e mundur që kjo qeveri, ky kryeministër i jep 4.2 milion euro për të parë një surrogato nga Amerika, për na dhënë mend neve sonde këtu, po përtej kësaj, se si është e mundur domethënë që shkelet me 2 këmbët çdo lloj neni pike edhe të Kushtetutës së Shqipërisë. Unë nuk e di se çfarë duhet presim tepër se sa kaq.